Gjera, Xhaka është krahasuar shpesh me Pogba. Thesë që është më i mirë, është Xhaka më i mirë se Pogba? Për mendimin tim, unë ishte mbrëmë më përpara kënë Xhaka se Pogba. Po për çka? Jo vetëm sot, që në përgjithësi si lojtar. Se gabimet që ti bën Pogba kanë Xhaka kurs ti bën. Se për shembull, merret golin, merret golin i tretë, çon golin e tretë, e shënë domthon gabim katastrofal kur e gjithë ekipa është e fokusuar domthon se kur fillon aksioni domthon ekipa hapet. Por me fillu aksionet duhet mu hapë ekipa. Në momentin që hapët ekipa, jepë të upin mes, aje bën një veprim pa kujdes shumë total. Edhe në momentin që upë të upin aje, Franca pësën gol. Në futbol kështu është. Pa. Në lejtarit defanziv, në momentin, thjesht me thonë, që i këqyr me nëzirujt e nëzit, se në momentin që upët të upin para mbrojtis, është 80% është gol, ose është kartoni kush për mbrojtis. Sepse automatikisht mu nuk ka, kundërshtari shkon direkt në vinë e funit, edhe është problem. Ashtë Xhaka më i mirë se...